Brendin Pandora të gjithë e njohim, madje madje edhe pëlqejmë shumë. Mirë për kohëve të fundit, në Kosovë kanë qarkulluar edhe produkte falsë. Si duket kësaj i ka ardhë fundi dhe materialet të cilin do e ndjekim në vijim, ju sjell më shumë detaje se për çka kanë fjalën saksisht dhe ku mund t'i gjeni produktet originale të Pandores. E ndjekim bashkë në vijim. Janë zgjedhja e parë për dhuratë që me patjetër rezulton e qelluar. Fjala është për brendin e njohur Pandora që ofron një univers solisht të punuara me dorë dhe moderne të bëra me materiale originale, argjendi pastër dhe ari me gurë të çmuar, zirkoni, kristale, perla të kultivuara dhe qelç. Fakti që janë kaq të pëlqyera ka bërë që edhe në tregun ton produktet e Pandorës të kopjohen duke u shitur si të falsifikuara. Pandora shet produktet e saj vetëm përmes pikave zyrtare ekskluzive në 4 lokacione: rrugën Garibaldi në Prishtinë, Albi Mall kati i parë, Albi Qarshia në Prizren dhe Ring Mall në Ferizaj. Të gjitha të tjerat janë shitje të produkteve falso në tregun ton. Fatmirësisht, ky fenomen po merr fund dal nga dal dhe për këtë, kompania e njohur po ndjek rrugët ligjore përmes padive në gjykatën komerciale. Fillimisht, kompania Pandora ka bërë regjistrimin e markave të veta tregtare në Republikën e Kosovës, në Agjencionin për Pranësinë Industriale, dhe pastaj, përmes angazhimit tonë, kemi kontaktu me shitësit të cilët shesin produktet falsifikuara të Pandores, e që për fat keq ka pasur mjaft shumë në të gjitha qytetet e Kosovës, të cilëve fillimisht jemi drejtuar me një shkresë ku kemi kërku që të ndërpresin shitjen e produkteve të falsifikuara, jo vetëm produkteve, por edhe materialeve reklamuese, pasi që produktet e falsifikuara i kanë mbështjellë me materiale me shenjën Pandora që janë shumë të ngjashme me originalet. Mirë po, në disa raste kemi hasur në kundërshtime apo në mosveprim nga ana e tyre dhe kompania Pandora ka vendosur që të iniciojnë procedura gjyqësore për mbi 10 kompani fillimisht. Dhe tashmë jemi duke shqyrtu mundësinë që të zgjerojmë edhe ndaj disa kompanive tjera të cilat janë duke vazhduar që të tregtojnë produktet falsifikuara. Pas ushtrimit të padisë, Gjykata Komerciale e Kosovës ka caktuar seancë për masën e sigurisë, ku i kaftuar, na kaftuar neve dhe palën tjetër, dhe pastaj kanë zgjerë vendimet se në ka ndalu tregtarët, në këtë rast të dyqanët, që të shesin, të tregtojnë, të reklamojnë produkte të cilat kanë shenjën Pandora. Edhe pse Pandora bën çmos për të siguruar që solitë jenë lehtësisht të identifikueshme përmes shenjave kryesore, mund të jetë vështirë për konsumatorët që të bëjnë dallimin midis produkteve të Pandorës dhe kopjeve, sepse kopjet mund të kenë identifikues të ngjashëm. Ne sot do t'ju tregojmë si të bëni dallimin. Të gjitha stolit originale Pandora ka një logo të qartë, ALE, e cila është shenja identifikuese e tyre. Një tjetër detaj është cilësia e materialeve. Stolit Pandora janë bërë nga materiale të cilësisë së lartë, si argjendi pastër, ari 14 apo 18 karat dhe gurë të çmuar. Gjithmonë kontrolloni nëse materialet duken të lira ose janë të cilësisë së dobët. Të gjitha stolit e Pandorës për argjendi të pastër janë të stampuara me një S të madhe për argjendin e ndjekur nga pastërtia deklaruar si pjesë argjendi pastër në 92.5%. Të gjitha stolit për ari janë të stampuara me një G të madhe për arin e ndjekur nga pastërtia e deklaruar si pjesë ari pastër për mi në lidhjen e arit 14 karat ose 18 karat. Dizajni dhe detajet. Kontrolloni dizajnin e stolive dhe detajet mbi të. Një stoli originale Pandora zakonisht është e punuar mirë, me detajet të ndërlikuara dhe një dizajn unik. Ngjyra argjendit. Nëse stolia është argjendi pastër, atëherë argjendi duhet të jetë i lëmuar dhe me një efekt të spektrit të ngjyrave. Nëse ngjyra argjendit është shumë e errët ose e qartë, atëherë ka shumë gjasa që stolia të jetë e kopjuar. Pesha. Stolit originale Pandora janë më të rënda dhe më të qëndrueshme sa ato të rreme, sepse janë bërë nga materiale me cilësi të lartë, si argjendi pastër ose ari. Çmimi. Nëse çmimi i stolive duket të jetë shumë i mirë për të qenë i vërtet, atëherë me shumë gjas kemi të bëjmë me produkte të falsifikuara. Pandora njihet për cilësinë dhe mjeshtrinë, e për këtë arsye, produktet kanë një çmim më të lartë. Paketimi dhe certifikata. Një stoli originale Pandora vjen në një kuti të markës me logon Pandora mbi të. Kontrolloni për të parë nëse kutia është e cilësisë së lartë dhe përfshin një certifikat originaliteti.
Në tregun ton, numri shitësve të produkteve falso përduktohet nga dita në ditë, por kushdo që vazhdon të shes produkte falso apo synon ta bëjë një gjë të tillë në të ardhmen, sipas avokatit të kompanisë, do ndeshet me padi gjyqësore. Tashmë ligji i ri, i cili ka hyrë në fuqi në fund të vitit të kaluar për marka tregtare, përveç kompenzimit të dëmit të cilën e parashëh, dhe në rastin konkret kemi të bëjmë një kompani të mirënjohur ndërkombëtarisht me një markë shumë të famshme, siç është Pandora, ku dëmtimi i imazhit të kësaj marke është shumë i kushtueshëm, prandaj edhe dëmi që do të detyrohen në fund të paguajnë këto kompani kosovare mund të shkojë shumë lart. Po ashtu, ligji ka paraprakisht edhe një dispozit ku parashihen ndëshkime, pra dënime, të cilat shkelësi markës tregtare detyrohet të paguajë i pronari të markës tregtare, në këtë rast Pandorës. Prandaj, veç se kanë filluar që të kërkojnë që të arrijë marrëveshje, disa prej tyre që të kanë qenë shit me sasi shumë të vogël, kompania Pandora ka treguar mirëkuptim ndaj tyre dhe janë detyruar që të paguajnë shumë më të vogla, me qëllim që të përfundohet procedura gjyqësore ndaj tyre. Si të bëhet diferenca e kuptuam. Pandora ju mirëpret në pikat e saj ekskluzive të autorizuara në vendin tonë.